Të paktën 2 balerinë në Hong Kong u lënduan mbrëmjen e enjtes pasi u qëlluan nga një ekran që ra në koncertin e grupit më popullor të djemve në qytet Mirror. Pamjet e incidentit qarkulluan online dhe tregonin një grup kërcimtarësh të veshur me bardha që performonin në skenë në Hong Kong, kur një ekran gjigand ra dhe zuri poshtë një person. Ekrani më pas është përplasur dhe mbi të paktën një person tjetër para se performuesit e tjerë të vraponin e t'i shkonin në ndihmë. Menaxheri i grupit më pas doli në skenë për të kërkuar falje dhe i kërkoi audiencës të largohej pasi koncerti nuk mund vazhdonte më. 2 balerinë janë dërguar në spital dhe mjekët thanë se njëri prej tyre është në gjendje të rëndë. Vitin e shkuar, Mirror u shfaq si grupi më popullor i popit në Hong Kong dhe po konsiderohet se ai ka rikthyer në jetë muzikën lokale. Grupi kishte planifikuar një seri koncertesh këtë muaj dhe biletat janë shitur me shpejtësinë e dritës. Por dhe pas të incidenti fatkeq, koncertet ishin shënuar me defekte teknike që prej debutimit të hënën.